Ushtria izraelite vijon me operacionet e saj kundër Hezbollah në Liban dhe Siri. Aktualisht ofensiva është e përqendruar në Liban, ku Tel Aviv ka nisur edhe një sulm toksor me jo pak humbje, ndërsa në Siri operacionet janë të përqendruara nga ajri. Në një të fundit Izraeli ka shkatruar një avion transporti rus gjatë natës mes të mërkurës dhe të enjtes. Mediat siriane raportojnë për disa të vdekur, por pa dhënë më shumë detaje në lidhje me komsinë e viktimave, ndërsa mediat izraelite shkruajnë se avioni po transportonte armë nga Irani në Siri. Armët sipas mediave izraelite kanë pasur si destinacion grupin militant të Hezbollahut që veç Libanit ka shtrirë aktivitetin e tij edhe në Siri pas luftës civile atje. Ndërkohë trupat ruse në Siri janë vendosura që prej vitit 2011, madje edhe me sisteme antiraketa 300 pas thirrjes së Bashar al-Assad për të shtypur revoltën popullore që shpërtheu ndaj tij fillimisht me protesta dhe më pas edhe me armë.